10 njerëz janë vrarë, mijëra të tjerë janë arrestuar dhe shumë ndërtesa publike janë djegur në të gjithë Kazakistanin, një vend i madh i Azisë Qendrore gjatë javës së kaluar. Seriozne podgatovku za rubezhom. Presidenti Kasim Jomar Tokayev lëshoi urdhrin për të qelluar papralajmërim në përpjekje për të dhënë fund dhunës nga njerëzit që ai i quan banditë dhe terrorist. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha sot në një intervistë se urdhri i presidentit Tokayev është i gabuar dhe duhet anuluar. Me ftesë të presidentit Tokayev, organizata e traktatit për sigurinë kolektive e udhëhequr nga Rusia dërgoi trupa për të rivendosur rendin, një ndërhyrje që vjen në një kohë tensionesh të larta në marrëdhëniet Rusi-SBA përpara bisedimeve të reja për krizën në Ukrainë. Një numër objektesh strategjike kanë kaluar në mbrojtjen e kontingjentit të bashkuar paqëruajtës të vendeve anëtare të organizatës së traktatit të sigurisë kolektive, tha zyra presidenciale përmes një deklarate, pa dhënë më shumë hollësi se për cilat objekte bëhet fjalë. Ministria ruse e mbrojtjes publikoi sot një video të trupave ruse në aeroportin ndërkombëtar të Almatit dhe aeroportin ushtarak Zhdegen pranë Almatit. Zoti Blinken tha se Washingtoni ka kërkuar sqarimin nga zyrtarët e Kazakistanit lidhur me vendimin për të kërkuar ndihmën e forcave ruse për t'u përgjigjur trazirave të brendshme. Qeveria e Kazakistanit tha se 5800 njerëz janë arrestuar në lidhje me trazirat, duke përfshirë një numër të konsiderueshëm të shtetasve të huaj. Autoritetet gjithashtu thonë se situata është stabilizuar në të gjitha rajonet e vendit. Protestat në Kazakistan filluan si një reagim ndaj rritjes së çmimit të karburantit përpara se të shndërroheshin në një lëvizje të gjerë kundër qeverisë së presidentit Tokayev dhe ish-presidentit të vendit me burime të shumta natyrore, Nursultan Nazarbayev. 81 vjeçari Nursultan Nazarbayev ishte sundimtari më i gjatë i një vendi ish-sovjetik deri në kohën kur ia dorëzoi presidencën Tokayevit në vitin 2019. Familia e tij besohet se ka ruajtur ndikimin në Nursultan, kryeqytetin e vendit që mban emrin e tij. Presidenti aktual Tokayev e shkarkoi ish-presidentin Nazarbayev të mërkurën nga posti i kreut të Këshillit të Sigurisë, një rol në të cilin ai kishte vazhduar të kishte ndikim të rëndësishëm. Ish-shefi i zbulimit në Kazakistan dhe kryeministri me dy mandate, Karim Masimov, është arrestuar në ndyshimet për tradhti.